Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka reaguar sot në deklaratën se ish komandanti suprem të NATO-s për Evropën Vezlih Jarki, i cili theksoi se Serbia duhet të shkojë në të ardhmen pa Kosovën dhe pyeti nëse Jarki do të kishte të njëjtin mendim kur bëhet fjalë për Ukrainën. Jarki deklaroi se ishte krenar për operacion gjukrye kundër Serbisë gjegjësisht në Kosovë dhe se Serbia duhet të shkojë në të ardhmen pa Kosovën dhe Vučić theksoi se nuk e shesin në çfarë reflektohet kjo krenarie e madhe. Vezlih Jarki është krenar për atë që ka bërë. Njerëzit në Serbi janë të indignuar me atë që ka bërë. Nuk e kuptoj se në çfarë reflektohet kjo krenari e madhe kur 19 vende sulmuan një vend të vogël në kundërshtim me rregullat e OKB-s, kartën e OKB-s dhe vendimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Nëse i shërben deri dhe krenarisë të tij, atëherë flet më shumë për të sesa për ne, tha Vučić. Ai theksoi se gazetari që intervistoi Jarkun duhet të kishte pyetur nëse ai mendon të njëjtën gjë kur bëhet fjalë për Ukrainën apo siç thon ai. Zbatohen rregullat të ndryshme. Ne mendojmë se duhet të zbatohen të njëjtat rregulla, prandaj ne mbështesim integritetin e Serbisë si dhe integritetin e Ukrainës në përputhje me kartën e OKB-s, tha presidenti i Serbisë.